Vëllezrit e minë aftëtar të qytetit tim, të Ballqit, Fierit, Patosit. Ne motrat tuaja, nënat tuaja, sakrifikuam 26 ditë sot për të drejtën tonë, për kauzën tonë, që ishte një kauzë e drejtë, e pastër si drita e diellit. Sot erdhi momenti që ne të dalim nga kjo grevë për një fitore të re, për një kauz të re, për një epok të re në bashkëbizetim me kryeministrin që ofroi dje negociatat. Ne do të shkojmë për negocim, nuk e dim akoma se kemi vendosur, po mendoj unë si një nen që kam ikur nga shtëpia 26 ditë, kërkoj bukën e gojës së fëmijëve. Kërkoj bukën e të gjithë këtyre naftëtarve që sot shpresojnë të çojnë bukë fëmijëve të tyre. Në rast se nuk do të gjeni zgjidhje, çfarë do bëni? Përderisa kryeministri arriti në negociata, ne po dalim për një zgjidhje. E besuam përsëri dhe mendojmë thash dhe njëri që për naftëtarët do filloj një epokë e re. Epoka e bukës së fëmijëve. Në qoftë se nuk ka zgjidhje. Zgjidhje mendoj se do ketë. Se nuk e dim, s'kemi vajtur akoma. Shpresojmë për zgjidhje. Ju ve do të jeni pjesë e takimit të kryeministrit? Po, po, është. Nuk e di, shoqet po. Shoqet po thonë po. Po do jesh me se zbëm. Po, shoqet ma besuan tani. Dhe do të jem pjesë e këtij takimi. Dhe mendoj që ky takim të jetë pozitiv për të gjithë naftëtarët që nuk kanë bukë për fëmijët e tyre. Se ne këtë kërkojmë bukën. Të ketë sukses. Bukën. Sukses. Negociatat gruzine do bëhen më mbas. Ne e duam. Bravo. Me sukses. 8-43 ditë grevë dhe 26 ditë sot të ngujuara. Po në fund, u ndes një dritë jeshile, reagoi kryeministri, do zoti dashti madhi zot mos të dalin të zhgënjyera. Shpresojmë shumë. Shpresa e vetme është kryeministri. Po dolëm të zhgënjyra, ka hap edhe pas. Do mendojmë gjëra tjera. Që do të thotë? Që do të thotë nuk e di, akoma se kemi menduar, po shpresojmë që mos të zhgënjemi. Siç e besuam, do të jetë i besueshëm. Mos na zhgënjej. Toni këtë protest dhe grevë tuaj në pasi edhe pse gratë dolën, ju ende nuk e keni marrë zgjidhjen finale. Para përshëndes kolegët, mbas kaq ditësh vuajtje peripecish për të arritur një për të arritur zgjidhjen e këtyre kërkesave që ne kemi një vit që i kemi parashtruar. Gjithë autoritetet janë vjenit atyre kërkesave minimale që ne kemi parashtruar. Dhe greva si opcion këtë ka pas për qëllim që të palët ulen në takim dhe të japin zgjidhje. Dhe i moment që flasim është arritur kompromisi për takim, shpresojmë që të arrijë edhe kompromisi për zgjidhjen financiare. Theksoj edhe një herë, naftëtarët nuk kanë nevojë për premtime boshe. Jemi këtu në sheshin e rafinerisë dhe dy kërkesat tona që kanë qenë
të panegocueshme kanë qenë marrja e këtyre legve që shprehen qartë me vendim gjyqi, sepse janë falur dhe janë toleruar nga palët që kanë bërë kontratat prej 4 vitesh, këto duhet ishin lek në buxhetin e cilësdo familje naftëtari, pasi dihet dhe i adresoj dhe këtë zotit kryeministër, asnjë nga naftëtarët nuk është toleruar që tek derdhja e taksave, tek drita, tek ujit, tek gjitha detyrimet. Ta naftar kanë familje për të ushqyer, kanë fëmijë për të çuar në shkollë, kështu që gjithë detyrimet dhe borxhet që këta kanë marrë janë për të shlyer. Ndaj themi, urojmë që takimi të përmbyllet me sukses në marrjen e të ardhurave financiare që këta kolegë kanë parashtruar në kërkesat e tyre. Me ajsa ju keni folur, do të jetë vetë kryeministri Rama pjesë e takimit apo një përfaqësi e kryeministrisë apo ministrisë? Po, në informacionet e mia është do të jetë zoti kryeministri në takim. Ku do zhvillohet takimi në Ballësh? Në dijenin time në Fier. Nuk di për orën, më ju thënë drejtë. Bëhet protesta këtu në gazetë, si e vajtë në Tiranë, tregon që po të dëni bashkë.